Ishin ende të freskëta statistikat mbi të cilat ministri i Brendshëm mbështeti 2015-ën si vit të suksesshëm kundër krimit, kur eksperti i shifrave Artan Hoxha zbuloi pasaktësi të thella. Në deklarimet e ministrit më rezulton që Shqipëria pas kërka në vitin 2015 5.2 milion banor, sipas një treguesi dhe 4.5 milion banor sipas një treguesi tjetër. Merë me mesër që janë, si janë ato statistika, se si janë modifikuar për të treguar sukseset pa qenë. Dhe që realiteti është ndryshe, konfirmuan si pasi vrasjet me natyrë mafioze të janarit e fillim shkurtit. Të përgjinjështruar nga terreni, Tahirin e gjejnë edhe analizat e Artur Zhejt, Alfred Lelës dhe Arjan Vasjarit. Tregusit e ullur të vrasjet të 2015 janë vetëm një pasqyrë e statu kuos të pranuar të bandave gjatë 2015-ës mas luftrave me styrë në 2014-ën, e cila statu kuo është prishur dhe në këtë dimër të mbylljes të 2015-ës dhe fillimit të 2016-ës, bandat janë përsëri në luftë me styrë dhe qeveria është komplet jashtë loje. Kjo moda e fundit e krimit për të impersonuar policinë, për të veshur si policia, për të veshur si policia, për qenë policia, e duke si kur kemi një polici të shtetit dhe një polici të antishtetit. Dhe për mua kjo është gjëja që kulmon më shumë në zhvillimet e ditës, dhe çfarë do të thotë Zoti Tahiri, apo çfarë do të thotë kushdo që tjetë ajo që ka ndodhur sërish është më e fortë se çdo deklaratë. Kishim arritur të shikonim që krimi sofistikoi në nivelin e babagjyshve, por nuk kishim ende nuk kishim parë që krimit sofistikojnë atë farfeje që të identifikoj me policinë në aksion kriminale. Pra banda e të ashtu quajtur banda e policëve është kthyer gati gati në terror. Nuk them se mungon vullneti nga ana e ministrit Brendshëm, apo nga ana e qeverisë, çdo qeveri në çdo vend të botës, sa do ta duam apo mos ta duam, është interesuar që situata mos dalë nga kontrolli. Por mendoj që situata nuk është as pak e mirë dhe radikaliteti me të cilin dhe ashpërsia e larjes së sapave tregon që, si thua, janë edhe bandat janë në krizë ekonomike. Edhe më konfirmuese vjen deklarata e kryeprokurorit Adriatik Lalla, por as ai nuk është më pak fajtor për analistët. Që të vesh të deklarosh që në aksin Tiranë-Durrës ekzistojnë grupe kriminale që sfidojnë shtetin me suport politik, praktikisht i ke deklaruar që shteti është i sfiduar dhe shteti është i mundur, është imposhtur. A është kjo e vërtet? E thënë nga kryeprokurori, nuk ka se si të mos jetë e vërtet. Se nga është ky suport politik, unë nuk e di, nuk kam të drejtë më dhjes të hamëndsoj, i takon kryeprokurori që t'jap një përgjigje më detajuar të kësaj. Kryeprokurori ka bërë disa deklarata të këtij kalibri dhe të këtij toni të forta, por që t'jemi të hapur, prokuroria nuk është se ka vepruar duke ndjekur deklaratat e forta të Lallës. Çfarë Tahiri prezanton si irisi teknologjike mirë pritet, por fokusi sipas tyre po shkon tek shkeljet e vogla të qytetarëve të thjeshtë dhe jo tek krimi organizuar. Që policia duhet të ishte fokusuar në mënyrë strategjike tek krimi i vërtet, tek veçanërisht krimi organizuar, dhe jo të përhapej si vaj në lakra dhe të zonësonte rolet e inspektorateve. Teknologjikja të dukurit të mirë nuk është se shlyen atë që ndodh po themi në terrenin kriminale, ku duket se krimi ka fituar terren, ka dhënë vetes një të drejtë për të impersonuar shtetin. Ajo që kuptojnë është që këto kamerat në fakt në trupin e policisë janë më shumë ti kamera për të kufizuar policin në raport me qytetarin, por jo krimin në raport me policin. Sofistikimi i krimit është në kuota të tilla që kërkon ndërhyrje të një natyre krejt tjetër, radikalisht tjetër. A mund të bëjzoj të ajri? Nuk di që të them për të. Përpjeket për të patur një polici më të organizuar nuk janë përpjeket këqija, janë përpjeket të cilat sjellin modernitet. Nga ana tjetër, do t'i këshilloja dhe të ajri që të mos emfatizonte si sukses gjithë punë e vetë, sepse realiteti së mos në atë kategori sensitive ku e drejton, është tepër i dukshëm në kronikën e zezë, në impaktin mediatik dhe televiziv, sa që krijon një kontradikt midis asaj që thotë dhe asaj që njerëzit shohin.
Nuk e kursejnë mirë kuptimin, sigurisht as kritikën për kreun e rendit, tek disa e këshillojnë për një luftë të vërtet me krimin, ose largim nëse nuk ja del dot, si pas të tjerve.